Zhanri që e kësë gjithë tjerë është rëvku. Kalëzëm, sa është është tjerë me bo muzikë që u përqenë veç 14 veta në Kosovë? Paj, janë... E ki pyetjen pak, e ki ashtu shumë të kondenzuar. Gabim, se kam pajë. Atë zënojnë pak. Nuk gabim. Oshtë e mundshme, statistikisht. Okay. Mas pari, nuk jam i sigur që është rock për një me, tamam? Ok. Zhanri? Po përne, është i pasur... Rock, është e konga të ru, ku që janë njësë fillimat. Tëtën, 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 tërërën, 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 Qajo? Po, është muzikë rock? Yes, yes. Muzikë rocki. A, përshe? Rocki. A, po. E, po që mundësh me... Nuk me... është që nuk i di, sanët, po nuk më posë mundësi, kur? Kur nuk më posë mundësi, nuk më ka vetë kërkosh? Do me thonë, mas pare, nuk është bashkë nështë a rock, a din pure. Ok. Ko, është e bazume në rock, është e bazume në qatë lojtë interpretimit instrumente, bla, bla. Në këntë radit, po nuk është, unë kom posë qëtë me zgjënu, kom posë qëtë me morë. Ok. A din ndikime pe i fushave tjera. Ma ndeje dyta është si se më sigur që e kom zgjellë. Sporti, teknologjisë. Whatever, jo vetë jazz, hip-hop, muzika, muzika, për zhonë, po. Okay, okay. E dyta është si se e kom zgjellë, adhe, unë, me vedi e kom thonë, okej, okay, na këtë qyri, së qa ka, qa zhonë keni, qa ju ka metë, adhe, pe marë, qëto. Po ma shumë është diçka që më ka ndodhë, adhe, në gjatë tu rritë, tu morë ndikimet, bjene, ki babën, ingon pëtëllësat, edhe ti servon, ta servon qatë sen, ti, adhen... Po duke të si me posë punë për dy vetë? A vëdim kur po kalëzën jazzin, naton, i mengu, kej? Ka punë për ma shumë se dy vetë. Edhe okay. Më kanë e këtë pjesë me 14 veta, s'ma kalëzën veç? E po, e, kjo me 14 veta, që është interesant, është që rokë, ku rokë s'o konë kur zhonë jam për një me. Adhen, rokerat, një më konë gjithë jashtë, outside, rokerat më kanë kështu, jena të folë për 90, atër kur Jakub Nis, kur roku nuk i ka posë 14 veta. Okay. Rokerat më kanë posë dikur që po bënd diçka që është ma e butë dhe ma... Adhe ma pa ka posë në kara? Jo, ma shumë mërë ka posë, ma shumë, ma shumë ka posë. E këta në hip-hop edhe në populore më kanë posë i roker, që kur nuk i kom taku në i grupi kështu se kom posë bondën temë. Adhe? Shumë interesant për dukët kështë. Po ka ro... Spedien e për qa, po... Ka ro në bështetja për rokë në krejt... Roku ka tek, në 2016-ën, hip-hopi është hera e parë që ka dalë si zhanri ma i shitën i vitit, me thonë. S'ka më rock mainstream, s'ka më rock komercial. Aden. Ape, të një, lidhë në kam shkotë ufët. Okri, nejse, Gent, si këngëtar, si këtë këngëtar të furt, kur kim janë njës me këtë una për darsma? Ma kam bu këtë pyjtje disa herë, edhe në gjithë jam përgjizme një në njëjtë. Për më konë këngëtar, se më ndarësëm do të më konë këngëtar i muzikës populore, muzikës tradicionale. Së më shme shku me kënë ndarësëm në diqka që sështë më nëna që aty në suazë. Zdi a pajtonë qëtë. Vërnoj sinë që... Ska në më konë fort këngëtar. Po do më konë shumë këngëtar i mirë, kështë, si njerë, abden. Me dojnë në foto me nej hëgjë. Do është me bo, kështë 2-3 mujtë, 2-3 mujtë është mirë me qitë foto me plamurin e Shqipnis. Me unë e kom bo një herë. Me shfridzu që të, se tani kopësh. Atë ndorë, kur të kopësh atë në sufër. Kom provu me bo qitë sen, kom provu me bo qitë sen. Qëre, për shambull, me qitë Shqiponë se kom bo qatë sen. E bojnë është të nëritë, po kom provu me bo himnin e Shqipnis me faqës, di e ki po qatë. Me qka? Po mecë, po më shqitët mu. Nuk e di pse, nashta e kom zgjedh instrumentin e ka bu.